Përshëndetje. Këtu kemi të bëjmë një video të shkurtër. Kjo është një koloni që ka pasur mamën e bllokuar për gati 18 ditë, 17 se mbaj mend, ka kaluar dy trajtime me acid oksalik me spërkatje. Pasi bëm trajtimin e parë, pam që rënë varroa ishte shumë e ulët, kështu që i bëm dhe një të dytë. Ka pasur ka qenë mama e bllokuar me dy korniza në pjesën anësore, me dy korniza totalisht të vullosura, janë hequr dhe janë është lënë mbretëreshë e lirë të lëshoj vese. Tashmë ka 2, 4 edhe pak vezë tek korniza e 5. Pra ka rritur në 5 korniza me pjellje, që është super normale në këtë kohë. Qëndron në 10 rrugë, kjo është shumë plot, por beta është në gjendje spektakolare. Do t'i vendosim dy shirita dogal në këtë mënyrë. Shiritat zjedhim t'i vendosim në këtë mënyrë. Shiriti dogal original ka super efekt, super rezultat, dhe tashmë do shohim se sa do jetë rezultati i këtij shiriti në një koloni që ka kaluar acid oksalik me spërkatje. Do ta shohim bashkë. Kjo është fundi antivaroa. Do ta pastrojmë që ta kemi më të qartë pamjen. Tani, gjatë verës, si t'i japim një ushqim të nga dalë, ne ushqim me bitona. Dy bitoni ma një litë shërbet, ka dy vrima, dhe bletët shkojnë të thithin, po të shikoni, të shkojnë ati ku dalin bulësët e hajit. Bleta që shkoj të thithi zodi. Gjatë verës kemi vendosur ushqim me protein dhe vitamina. Ka 11% zëvëndsus poleni. Gjatë verës asë njëherë bukët nuk hapen nga poshtë, vetëm nga sipër. Pjesa sipërme ose do të ndani në dy pjesë që bleta të shkoj të mari nga dalë këtu. Asnjëherë nga poshtë, sepse nga temperaturat e larta, sidomos në kolonit e vogla, ajo do të shkrij dhe do ju dëmtoj bletët, mund t'ju dëmtoj edhe mamën. Faleminderit, shihemi në vazhdim.